Vetëm 13 komuna kanë aplikuar në thirrjen e qeverisë për përcaktimin e lokacionit për ndërtimin e objekteve për banim të përballueshëm. Thirrjes publike që qëndroi hapur një muaj i janë përgjigjur komunat Podujeva, Kamenica, Peja, Malisheva, Rahoveci, Lipjani, Drenasi, Ferizaj, Gjilani, Obiliqi, Vushtria, Istogu dhe komuna e Shtimes. Por jo në të gjitha mund të filloj implementimi i projektit. Komunat që i plotësojnë kriteret dhe janë të gatshme do të jenë përfituese të programit, ndërka zhvillimi dhe implementimi i programit do të bëhet me faza. Fillimisht startohet me 3 komuna dhe më pas vazhdohet me komuna tjera të cilat janë të gatshme dhe gjatë kësaj kohe i kanë plotësuar kushtet e parapara. Duhet pasur parasysh se ka komuna të cilat janë në proces të hartimit dhe aprovimit të dokumenteve të planifikimit dhe në momentin që ato janë të gatshme vazhdohet edhe me ato komuna me programin e banimit të përballueshëm dhe social. Njëra nga komunat që shpreson të jetë fituese e programit qeveritar për banim të përballueshëm është edhe komuna e Lipjanit. Si komunë, natyrisht kemi nevoje të tilla, ne kemi bërë aplikimin paralelisht me thirrjen publike që është publikuar nga ministria dhe jemi në pritje që të jemi fitues kësaj të këtij granti ose të kësaj thirrje, me cën do të na mundësohet ndërtimi i një pjese të banimit. Fshati Magur është paraparë si vend adekuat për ndërtimin e objektit. Do zgjidhet një lokacion që është pronë publike dhe që i plotëson kriteret për të aplikuar. Dhe ne natyrisht, duke pas mungesë të pronës në qytet, jemi përcaktuar në një lokacion në Magur, ku edhe më përpara ka pas banim të tillë social në kohën e funksionimit të ishmineres Goleshit. Tani atje janë rrënuar, janë demoluar ato objekte të vjetra, ka edhe disa gërmova që kanë bërë dhe duhet pastruar atë teren. Dhe është një sipërfaqe për rreth 96 orë. Derisa qeveria ju bëri thirrje komunave të aplikojnë për përcaktimin e lokacionit, projekt ligji për banimin social dhe të përballueshëm nuk është votuar akoma nga ekzekutivi. Madje ky projekt ligj ishte në konsultim publik deri para një jave.